Sot në sallën e Kuvendit Komunal në Dragash u zhvillua ceremonia e betimit të legjislaturës së re. Kryetari i komunës, i cili po e vazhdon mandatin e tij të dytë, u prit nga bashkëshortja e tij, familja dhe një numër i madh qytetarëve. Në sallë ishin të pranishëm asambleistë të zgjedhur, përfaqësues të Policisë së Kosovës, Bashkisë Islame, OVL-së UÇK-s, familjeve të dëshmorëve, e po ashtu edhe përfaqësues nga Kfori Turk e shumë qytetarë të tjerë. Seanca u thosh nga asambleisti më i vjetër Usmen Ballxhi dhe nisi me intonimin e himneve dhe 1 minutë heshtje në ndërim të terreneve për liri. Pas kësaj u krye betimi i asambleistëve dhe i kryetarit të komunës, i cili në një fjalë rasti falenderoi të pranishmit e po ashtu prezantoi punët e realizuara si dhe premtimet për projektet e ardhshme. Ceremonia u përmbyll sipas agjendës me homazhe të shtatorit Adem Jasharit dhe të varrezat e dëshmorëve, por kjo vetëm pas festës me tupana që po e prisnin kryetarin jashtë objektit të komunës. Ju lutem të rinin ngritur në kam. Unë, Usmen Ballxhi, betohem ose deklaroj solemnisht se do të kryej me nder, besnikëri, pa anime e me ndërgjegje dhe sipas ligjit, detyrat dhe do të ju ushtroj autorizimet e mia si antar i Kuvendit të Komunës së Dragashit, në mënyrë që të sigurohet kushte për jetë të qetë për të gjithë. Betohem. E ftoj kryetarin e komunës që ta jep betim. Unë, Bexhet Xheladini, betohem ose deklaroj solemnisht që do t'i kryej detyrat, do t'i ushtroj kompetencat si kryetar i komunës së Dragashit me nder, besnikëri, në mënyrë të paanshme, me ndërgjegje dhe me pajtim me ligjin, në mënyrë që t'i siguroj kushte për një jetë të qetë për të gjithë. Betohem. Ju siguroj se ky mandat do të jetë vazhdim i punës së palosshme me përkushtim, transparencë dhe rezultate konkrete, ashtu siç kemi dëshmuar edhe në mandatin e parë. Të nderuar anëtarë të ri të Kuvendit të Komunës së Dragashit, ju uroj së pari mirëseardhje në këtë seancë solene. Unë jam inauguruese dhe ju uroj suksese në detyrën tuaj. Sot secili prej nesh e ka dhënë betimin para qytetarëve dhe ky betim është zotimi ynë që interesimi publik dhe interesi publik do ta vendosim mbi çdo interes tjetër. Për derë të komandantit legjendar 1 minutë heshtje.